Por zotin, a keni di që Bedri Hamza ish i Skënderajt? Unë gjithë ku menu deri prom, ku menu që është i Mitrovicës, se kur në intervista tina, ai njeri s'ka thonë që është i Mitrovicës. Prom e kuptova që Mitrovicën, kryetari i Mitrovicës i shkon i Skënderajt, se shkon i Mitrovicës hiq. Thash ka, se jam habit adin që një, dy, tri ditë të menu pse kaq me ngulm adin shpejt e shpejt me bon kryetar të menu, thash atë Mitrovicës, pse se bojnë Skënderajt, ai ky i Skënderajt ish. Thash këqyr ky far naivi i Suharekës Enver Hoxha të menu që pe japin këtina kryetarllakin e PDK-s. Po ku e japin këtina Enverit të pas ato të Skënderajt. Po, mërë naiv, unë ku menu se ky është pak ma i meqëm, ky heq se është kërkun, po qysh e bon e vetin balosh o burr, të e ditë fort mirë edhe të i njoft, ma mirë se une i ke njoft. Edhe me.